Τιμόνιμε παρακαλείνει γενεράλ. Συγγνώμη για το παιδί. Kur nuk ka qenë më e stërvitur dhe më e trajnuar, e shkeluar, në platën e mitë ushtarake më prestigjioze, dushmive mike perëndimore. Por edhe kur nuk ka qenë më e fuqishme dhe më e gatshme, për ta mbrojtur territorin dhe suverenitetin e shtetit tonë dhe jetët e shtetarëve tonë. Sepse ushtria e Kosovës e ka origjinën nga ushtria shtetërore e Kosovës. Që në kryesë i prejës të shemblë dhe kështarë të mjë asore. Në të rinë i këmijetën për familje një asore dhe gjithë prima për të vëtuar në bërgjit. Si gjithë në të filmin në të rinjit nuk ishte i vetëm. Ne e më përshetëm nga alatë të palet mundur, që e kuptuan rëndësinë e kauzës sonë dhe në qëndruan pranë në orët më të erëta të historisë sonë. Kosova është atëveu ynë i përhatshëm, ndaj asaj i detyrojmë me gjithnjë, ashtu si çdo heronj tonë dhe si që në Ala Amanet, kryetrimi ynë Adania Shani. Të nderuar Ala, këto forca që do të parakalojnë sot, janë forca të poqës. Janë në mbrojtje të paqës, por do t'jenë së do të rjetë, në mbrojtje të lirisë së lara me gjakë. Do t'jenë së do të rjetë dhe me gjdo kush e gjdo qmenë në mbrojtje të Kosovës në gjdo qmenë të tonë. Zoti e bekotë Kosovën dhe gjithë kohëmën e fajë, Zoti e bekotë të gjithë alatë të tonë, Zoti e bekotë ushtrinë dhe policinë e Kosovës,